studius dhe shkenstarët kur hinë në për laboratore e në për institutet të shkencave e të hullumtimeve, kur ata hinë të pa përgatitur, pa e kujtu e pa e mendu qëllimin pse kanë ardhur ata këtu. Me bo me hinë laboratore edhe në institutet të hullumtimeve, pa e ditë qëllimin, pse Zotit ka prundu njo, ti bon hullumtime, po del pa imon, hinë pa imon e del pa imon. E në krik jetën e kalën pa imon, edhe në fund kërkoj në vdes si gomar. Ma di gomari, gomari, se në konën shpirë këtë ashtë, nuk o fyrje, gomari me instiktin e vetë është musliman. Po Zotit nuk i lip logaria ti, krejt jetën. Për mëri ata që merim me shkencë dhe me studime, qëfar gjëra neve nga spekojnë që ne mahnitemi, mbetemi me syrë dhe me kojë hapur, po në fond nuk i përullem Allahu dhe nuk e njohin Allahu. Pra ndaj, kësure i thit të njët. Dhe Allahu të barëk vë ta'ala, pra, i pyt, që shani, mirë, Allahu dhe gjëran e vazhdon këtë sfit, thot, këtheni shqyqimin, fërgjë il basar, hel të ramin fëtur. Këtheva dhe njëre, tash, kjore, Allah po e thët këti kryeneqi. Këtheva dhe njëre, shqyqen qili, tokën. Këtheva dhe njëre, mos helbet, mos pahiri ki gjithë, në një shqipë. Mos kamet një shka mongu, këtheva dhe njëre. Kjo këtheva dhe njëre, kjo nuk i vjetë peshe dhe njëre, nuk duhet me kuptu bukfalisht. Sfida mbetet të hapur deri në fundin e botës. Para mendoni, vesh milioni ti marr vetëm dy shembuj sa e mahnitshme, sa e përkryme është krijimtaria e Allahut. Allahu na ka begatuar me dritën e syrit. A ke menduar ndonjëherë çysh funksionon drita e syrit tënd me dritën që kemi që në rëfan? Qysh këto dyja të komunikojnë? E ke po nëse e ke vëzit natën regullat të komunikacionit, a i zëtnija ti i ka lëshut gata, ti me njerë ja bënë ma mase, me njerë po prishet balansin. Mirë, Allahu të barë këta e njërën matë përkryme e ka bo me funksionu drita e syrit tënë me dritën, e në botë ka lojdoj drita edhe fëqia dritës pëzën drita e dilit. Që me rëndë një element tjetër? Allah në ka begatu edhe në ka paris me instrumentin e të dëgjuarit. Qfar balonci dhe qfar përsës shmerie është në shqisen ton të dëgjuarit me zërat dhe zhurmat që në rëthoj. E pa të e qika vogël mire që pak pare, para pak sekundar në fojnë i diqka? Po në është shumica për ju dhe nuk e keni dëgju, përshka këse koncentrimi ju i ka qenë me mu. Se Allahu ja ka jep këtë mundësi insonit, aj në përmjet koncentrimit me menagju me shqisin e ti të dëgjuarit. Ti e në një vend të zhonsha, apo? Mundën me folë dhe njerës në të njëjtë në kohë. E ke muzikën në restoran, e ke ati aj këshki, ati e pethen shpinë me një që kishtë ma pam pam. Këtu prish rruga, bakeri për bën zhurë. Po ty të interesën vetëm një zëtë. Dhe Allah ta ka e mundësi me e menagju shqisën e të dëgjuarit dhe ti me e marë qatë zohë dhe qatë zhurë që ty t'interesant. I këna në gjitë ka 5 autoparlon të në minare, kur vjen koha e zonit me thire zonit. Plët gjamia i kanë shpijat për rreth dhe jo për fatë kesh krejt ata që i kanë shtepit për rreth gjami dhe vinë gjami. A se ndina dhe autoparlonit, a se ndina? Përdej, subhanë Allah, që qëni Allah dhullë gjelar për në thret për thot, thamë gjiril basar, këthej edhe njëre shqyqimin, vështrimin, shqyqimin kritik. Allah dhe gjelar për të epit mundi, shqyqo, Allah në kryimin e qejve dhe të tokës, dhe në krym të rinë e ti, a kalon diqka mongu,